Marrja e presidencës së OSBE-s nga Shqipëria në vitin 2020 është padyshim arritja më e madhe diplomatike e vendit, arritje kjo e cila ka pasur një mbështetës të fuqishëm, Italinë. Dhe për të provuar këtë fakt, ministri i jashtëm italian Enzo Moaveri Milanezi ishte këtë të martë në Tiranë në një takim me homologun e tij në detyrë, Ditmir Bushati. Dua ta falenderoj në emër të qeverisë shqiptare, në emër të institucioneve dhe popullit shqiptar, mikun tim ministrin e jashtëm italian Moavero për gjithë mbështetjen që i keni dhënë Shqipërisë për të marrë kryesinë e OSBE-s, duke na dhënë në të njëjtën kohë mundësinë për të mësuar nga eksperjenca e vyer italiane, duke qenë pjesë e trojkës OSBE-s. Nga anë tjetër, kreu i diplomacisë italiane e cilësoi shumë të rëndësishme detyrën që pritet të marrë Shqipëria, por garantoi mbështetjen e vendit të tij. L'OSCE è un'organizzazione OSBE është një organizatë shumë e rëndësishme. Është një organizatë e cila bën të mundur të zhndërohen diskutime të forta rreth tryezave, në mungesë të së cilave situata do përkeqësoheshin në konflikte. Prandaj Shqipëria ka një detyrë shumë të rëndësishme dhe ne do të japim maksimumin e asistencës mbi bazën e gjithçka që ne kemi mësuar gjatë këtij viti gjatë kryesisë italiane. Milanezi nënvizoi edhe një herë mbështetjen që Italia i ka dhënë dhe do të vijojë të jap Shqipërisë në rrugën integruese drejt Bashkimit Evropian.